u krijua në vitet 80 dhe që atëherë deri më sot, grupi Karajfilat që ka Shkodra i dhuruan qytetit dhe jo vetëm, plot gjallëri një jetën artistike përmes këngëve dhe muzikës. Në 35 vjetorin e krijimit, koncerti ahengur shkodran këtë vit do t'i kushtohet këtij grupi që bëri një epokë të rëndësishme. Jemi në prag të një koncerti që organizohet në kuadrë të ahengur shkodran, që tashme është kthyer në traditë. Ardhëgjve shkodrani do të sjellim këtë vit një risi në krahasim me vite tjera. Është grupi Karajfilat prap këndojnë, ose grupi Karajfilave që ka Shkodër, por ne çfarë që ne kemi tituluar Karajfilat prap këndojnë, dhe ja kemi dedikuar një grupi që në vitet 80 bëri epokë në atë kohë, dhe këtë vit mbush 35 vjet që ai është krijuar, kuptohet këtë vit do të jetë i rinovuar me këngëtar të ri, sigurisht edhe me këngëtar që do të jenë ekstra të ftuar që do të ndihmojnë këtë grup. Koncerti Karajfilat prap këndojnë, që nënkupton vazhdimsinë e gjatësinë e grupit Karajfilat që ka Shkodra, do të sjellë ato që përfaqëson kënga popullore. Ne jemi munduar që të risjellim këngën e ahengur shkodran në mënyrë sa më dinjitoze, të kënuar në mënyrë artistike nga grupi që do të jetë në qendër të vëmendjes. Në shoqërimin e orkestrës së teatrit VJEN, besoj që do të jetë një shfaqje me nivel të lartë që ne do i sjellim spektatorit. Grupi vazhdon akoma po me atë gjallëri siç ka qenë në ato vitet e para, dhe besoj që do të jetë një risi për këtë situatë, dhe mendoj që grupi do ta vazhdojnë jetën e vet artistike edhe më pas. Kjo është një premierë që po bën ky grup i rinovuar. Koncerti ahengur shkodran me grupin Karajfilat që ka Shkodra, por edhe këngëtarët e tjerë do të mbahet me 1 tetor tek Muzeu Historik Osokuka për të vijuar këtë traditë të bukur në ruajtjen e muzikës popullore që personifikon një qytet si Shkodra.